Dhe jemi këtu në pjesën e tretë të emisionit, pas bisedes me psikologën Ivelinda Alili, do të flasim bashkë me Shëndritin me përpo të njajtën ti, mirë se irë dhe Shëndrit. Mirë se që e pasar. Para se të shkojmë me magjike, që e ki një vajtë shumë të lezeqme sot, një multitasking të themi për mi që ka shumë talente, po ne do të flasim për Shëndritin mendor, me që jemi në periudhen kur edhe pak kohë regjistruan fëmijët në shkollë dhe në kopshte, sa është rëndësishme vlerësimi i fëmijëve nga psikologu për me dita është i ka që më klasë parë ose për kopshtë. Po, para se me kalu të tema, me qënë se e paralemruam vajzën që dhe djetë të magjikët, kur ishim duke biseduar para pak qasës, më më tha, i kam 4-5 hobi, për do fillojmë kështu, po me të vërtet është një vajzë shumë shkëlqyshme dhe do ndishtim pas kësaj pjese. Si që djetë, pra, kjo muaj është muaj ndërgjecimit bi shëndetin mendor dhe aspekteve të tjera të cilat kanë dikim në shëndetin mendor. Dhe ti e përmendë shumë mirë që kjo është një fazë shumë rëndësishme për regjistrimet fillestare të fëmijeve në kopshtë apo qoftë në shkolla fillore, kyqja e tyre në arsim. Ndikimi i tyre pa tjetër që do të ishte shumë i mirë dhe shumë i vlerësushëm nëse ata paraprakish do të kryenin një kontrol të vlerësuse, të vlerësimit të psikologët, me qënë se kjo është një metodë që përdojnë gjithë botën. Gjithësësi është një hapë që njerëzit duhet të ndërgjëtësohen që hapas vit pas viti të kenë një fazë testuse apo rivlerësuse për fëmijët e tyre sepse është shumë e rëndësi ndrimi i qasës e tyre gjatë viteve në ndërko. Me qënëse koha kalon shpejt dhe ata rritën përdicimi informatave që ata kanë gjdo dit që marrin mund të ndryshoj qasjen në vendime, qasjen në sjelje dhe po ashtu në edukim me të tjere dhe socializimin e tyre me të tjere, të ndaj është shumë rëndësishme që një vlerësim fillestar dhe të ishte shumë i rëndësishëm për fëmijet para regjistrimit në edukim. Këtë më të abojnë shumë mirë edhe të psikologët që ne i kemi pasur tëftuar me emisionet të tëra, ku kemi biseduar për vlerësimin. Ose shkollat që kanë psikologë është edhe ma e letë, sëpse mund të abojnë të psikologu i shkollës, e kisha shtu vesh një informacion, ka shumë prind që e kanë dilemen në këtë periud që fëmijet e tyre ndërtaun, po që në këtë periud nuk i mbushin asë 6 vjetë dhe nuk e dim sakt kur është sakt a është i gatshëm për klasë e para apo jo, edhe më mirë është ne nuk duhet vetë a vendosim këtë, duhet a vendosë psikologu me vlerësimin e ti, sepse ka fëmi që është shumë i gatshëm për klasë e para me 5 vjetë, dhe ka fëmi që i duhet edhe një vjetë të pres, jo nga që ajë nuk është mjaftu shumë inteligent, por nga që nuk është i gatshëm, sepse është ende i të themi uritur për loja, dhe duhet të përdorë edhe pak kohën e ti të luaj me lodrat e preferuar, dhe pasaj tjetë i gatshëm për libra fletore, në fakt kjo ka shumë dikim sidomos të definimi i moshës cila moshës të caktuar po është individuale gjithmon fëmijet janë të ndryshëm edhe nga mënyra e të menduari dhe sjeles apo edukimit para se me hy në shkoll gjithmon pa tjetër do të ishte nevojshme këj vlerësimi, sepse edhe bashkë e diskutuam para disa javësh të ishe në dilemë qëfar të bëj dhe me njëherë kontaktove psikologun që me e kry një vlerësim të fëmijet. Është diçka shumë e mirë, mund kujtohet si vogël kur kam qenë para se me hy në klasë të parë, unë e kam bo një vlerësim edhe sa vjeç një në klasë parë Shëndrit? 6 vjeç. Unë kam hitë 6 deshë në shkollë edhe ka qenë psikologu që më ka dhënë atë lejen, atë dritën e gjelbër që unë mund të vjoj klasën e parë. Në vitet e më vëndshme, pastaj kjo traditë si kur humbi, mirë për tash është rikëthyër shumë fuqishëm dhe se psikologët të luan një rol shumë të rëndësishëm sidomos në definimin e këti rukëtimi jetësorën pasë. Po. Faleminderit shumë për këto informacione, Shëndrit, por para sa ta përfundojmë pjesën me ty, ti tregojmë shikuesve ku mund të gjenë të gjitha emisionet tona. Pa tjetër, të gjitha pjesët e emisioneve tona mund të gjenë në kanalin tonë zyrtar në YouTube, në familja jonë, si dhe në rritë tona sociale në Facebook dhe Instagram. Në gjeni me emrin familja jonë, po ashtu, playlistën dhe informacionet të ndryshme të transkriptuara në artikuj i gjeni në website-in www.familjajon.com.
Faleminderit shumë, Shëndrit. Faleminderit. Ishin këto disa prej informacioneve që ka përgatitur Shëndrit Lumi, gazetar në produksionin Familja Jon. Ju mos e ndroni kanalin, është magjike rubrika jone e rregullt që sillen fëmijë talent të ndryshëm. Sot e kemi Arsa Beçaj.